Përshëndetje shenja e binjakëve, sot do të interpretojmë kartat për javën 19 me 25 janar 2026. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndava në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizëm oracle. Në gjendjen tuaj kemi 2 shpatat, 4 shkopinjt, asi i shpatave dhe 2 shkopinjt. Atëherë, në gjendjen personale me kartën 2 shpatat, tregon se mund të ndodheni në një udhkryq mendor, sikur duhet të merrni një vendim, por po e shtyni ose po mbyllni syt për të mos parë diçka që tashmë është e qartë. 4 shkopinjt ju sillin megjithatë një bazë stabiliteti dhe gëzimi, një ndjesi feste të vogël, mbështetje nga njerëz të afërt, një ndjenjë se keni ku të ktheheni, edhe kur mendja është në dyshim. Asi i shpatave tregon se gjatë kësaj jave vjen një qartësi e madhe mendore, një klik në kokë, një ide ose vendim i prerë që ju ndihmon të dilni nga bllokimi i 2 shpatave. 2 shkopinj tregon se sapo të krijoni këtë qartësi, mendja juaj do të nisë të shohë më larg, plane, horizonte të reja, dëshira për të zgjeruar jetën, ndoshta përmes një projekti, udhëtimi ose të ndryshoni drejtim. Kalojmë tek familja, ku kemi perandori, mbreti i shpatave, djalli dhe 5 monedhat. Perandori në familje tregon prani të fortë autoriteti. Mund të jetë një figurë prindërore, partner, apo edhe ju vetë që po merrni rolin e atij që vendos rregull, strukturë dhe kufi. Mbreti i shpatave e forcon këtë energji me qartësi intelektuale dhe logjike. Komunikimi familjar këtë javë shkon më shumë drejt fakteve, logjikës, rregullave, sesa emocioneve. Djalli tregon një dinamik të mundshme toksike ose një varësi në familje. Shpesh flet për modele kontrolli, manipulimi, frike apo situata ku dikush ndihet i lidhur nga rrethana jo të shëndetshme. 5 monedhat sugjeron një ndjenjë braktisjeje, ftohtësie ose mungese mbështetje. Dikush mund të ndihet i lënë jashtë, i mos kuptuar ose i papërkrahur financiarisht apo emocionalisht. Nëse shihni kontroll apo varësi në familje, vetëm ajo që pranohet mund të shërohet. Pra, një po e qartë ose një jo e qartë vlen më shumë se tensioni i heshtur. Kalojmë te dashuria, ku kemi 8 monedhat, hierofanti, 5 kupat dhe 9 shpatat. Në dashuri me 8 monedhat tregon përpjekje të qëndrueshme për të përmirësuar veten dhe marrëdhënien. Sikur jeni duke punuar mbi zakonet, komunikimin, mënyrën se si jepni dhe se si prisni dashuri. Hierofanti tregon prirje drejt seriozitetit, stabilitetit, lidhjeve të strukturuara, të cilat mund të jenë martesë, bashkëjetesë, angazhim i qartë, si dhe besnikëri ndaj vlerave dhe parimeve morale. 5 kupat tregon një plagë emocionale, peng të së kaluarës, zhgënjim, keqardhje për diçka që nuk shkoi siç shpresonit. Zemra juaj mund të qëndrojë ende te ajo që u humb, duke harruar se ende ka shpresë, përsa jeta vazhdon. 9 shpatat tregon ankth, mendime të tepërta, frikë nga humbja apo skenar të zinj që ju han gjumin, shpesh më shumë nga frika sesa nga realiteti. Mos e ndëshkoni një mundësi serioze në dashurie vetëm sepse zemra ka ende plagë të vjetra. Hierofanti kërkon maturi dhe përgjegjësi, jo arratisje. Kalojmë te puna, ku kemi 3 kupat, magjistari, budallaj dhe kryepriftëresha. Në punë me 3 kupa tregon se ka energji bashkëpunimi, gëzimi, rrjeti social, feste vogël, mbështetje, ose projekte që ju japin ndjenjën e komunitetit. Magjistari tregon një potencial të jashtëzakonshëm për të përdorur talentet tuaja, komunikim, zgjuarësi, aftësi për t'u lidhur me të tjerët, për të nisur projekte të reja, për të shprehur veten në mënyrë të fuqishme.
Budallai tregon fillime të reja, një hap besimi në diçka që nuk e dini saktësisht ku çon. Mund të jetë një projekt i ri, drejtim i ri pune, bashkëpunim i ri apo një risk i llogaritur ku ju zgjidhni të mos e lini frikën të komandoj. Kryepriftëresha shton dimensionin intuitiv. Jo gjithçka në punë do të jetë e dukshme ose e shpjeguar. Një pjesë e rëndësishme e vendimeve duhet të vinë nga intuita juaj dhe mos besoni kur gjërat janë shumë të bukura për të qenë të vërteta. Kalojmë te Prism Oracle ku kemi rritje. Kjo kartë flet drejt për drejt për rritje të vërtetë. Për rritje të vërtetë mendore, emocionale dhe shpirtërore. Duhet të dilni nga bllokimi mendor i dy shpatave përmes qartësisë nëpërmjet asit të shpatave dhe vizionit të dy shkopimeve. Pra të transformoni modelin e marrëdhënieve familjare dhe dashurore përmes punës dhe vlerave të qarta. Të merrni një hap të ri në punë me besim në talentin dhe intuitën tuaj, sepse rritja ndonjëherë vjen me pak parehati. Okej? Paçim.